thullmolle. Mund të mos shtojmë as tjetër, kjo është molle e egrës, mm -hmm. aromatike, është e mrekullueshme Dhe është një mbrojtëse shumë e mirë që gjatë gjithë darkës, ne do të kemi tensionin si tu është brenda vlerave brenda normali. Brenda vlerave dhe nuk do të tekaloj vlerat. Ndërko, jemi në, në anë të të ekranit, po, kemi renditur, qëfar nuk duhet të mungoj në këtë tryezën festive, përveç le themi gjitha lërmishmërisë uh, së ushqimeve që kanë gatuar anvisat. Pse kanela, po, borziloku, mjedra, uh, mentet, gjithet e mentes, karafili, po, Vanilja, rigoni, nga perimet, pse patëllëgjani, speci, trangulli, domatja, hudra, dhe nga qajrat, pse qaj detoks, qaj mali dhe qaj mender. Po, nëse ne do t'i marim me radhë këto, atëhere, uh, duam që të kufizojmë sasin e marjes së sheqernave. mm uh -huh por duam që të kemi një ëmbëlsi në goj. Atëherë, kanela që mund të mbahet si shkop, kanela pluhur që mund të hidhet tek ëmbëlsira shumë e kështu e radhë, po? përzierja ose përgatitja e, e një ëmbëlsire, po jo me shumë sheqer, jo të kaloj ai raporti mbi 60% sheqer e masës, por të jetë shumë shumë pak në vlerat të ulta dhe kanela dhe vanilja ja shtojnë pak atë përqindjen e sheqerit, por në dukje, në imaginatë, se në të vërtet, ajo ka, mm -hmm. ajë sheqerë sa ne i kemi hedhë. I kemi pra, si të thuash, ne mund të aboj me 20-30% sheqerë, jo me 60-70%, mund të ishtojmë dhe ndoj një lëngë frutash, pak kanel pluhur dhe pak një majthike me vanilje, dhe gjithë shka në përmbush ato vlerat e kënajqësis të nivelit normal të sheqerit. Pra edhe, po po, nëse konsumojmë një mbëlsirë, qëfar doloj mbëlsirë që ka gatuar familja ose që është siel nga miqtë, po, e që fajsojmë vetën duke e pyrë këtë gotën me uthull? Po po, sigurisht, e, e sigurisht, ekulibri? pra uthulla është e mirë, edhe Normalizon. për ata që kanë hipertension, por edhe ata që kanë hiperglicemi. Po. Pra, në këto raste, uthulla e molës është e mrekulueshme. Uhum. Mund të hidhet këto mishër e këshu me radhë, uh -huh. dhe nuk bëna zgjë tjetër, vështë se ju shton ata aromen, si kur të themi, si kemi mo, ata aromen e molës të pjekur, të tej pjekur, si kur kemi ata aromen e ftojt, pra na i bën ata e, mezen aty edhe më të shishme, uh -huh. më të këndshme. Kolesterolin e shojmë të lidhur me tensionin, sepse nëse do të letemi konsumojmë ndyrë gjatë këture ditve festive, sigurisht do të ketë rritët kolesterolit dhe rritët të, të tensioni, sepse shkojmë paralelisht me, me njëra tjetran. Po. Uh, Oke, okay, të ju bëjmë një menu më vete, fjalla vjen, qëfar të heqin dorë? të pak të nga mënyrë kategorike që nuk duhet të kenë në të tryje, sepse pavarësish uthullës që mund të përdoret, sërish nuk mund të ketë ato efekt që ne duham, neutralizimin apo ekuilibrin. Po, personat me kolesterol, unë do të rekomandoja të përdorin më mirë mishin e pulës, mish pulë, se sa atë mishin e kuqë, mm -hmm. pasi ka shumë kolesterol, a i ka proteina, por ka ju ndyrna shumë i dhjamosur, nga do që e shikojmë në për gjitha këto pikat e shqitjes mishit, është i lyër me dhjamë, është i mbështjel me, me shtresa dhjami, mm -hmm. por këto shtresa dhjami janë edhe midis tufave muskulore, janë në brëndësit muskujve. Pra, do të rekomandonim ta minimizojnë këta, ose nëse duan që të përdorin mishin e kuq, atere ne mund të jo japim një këshil tjetër për sëri. Ta vendosin të nxere me presion, pa. të hedhin në të pak uthu verë dhe pak uj, të gri një qepë, dhe ta mbyllin mirë të nxeren. Atëhere, kemi verë edhe qepë. Verë dhe një qepë. Po. Dhe qëfar bëjmë këtu? Harmonizojmë këtë alkolin e rushit me aciditetin e molës e egrë, përshpejtojmë shkririn e shtresave të dhjamit që ndodhen midis fijeve muskulore, dhe zbërthehet mishi shumë letë, pra letësojt tretja gjatë konsumimit. Gjatë konsumimit. Plus, i rrisim shumë mirë shien. Kjo është për të gjitha shqecimet që mund të kënë mjërzit. Kjo mund të bëhet për të gjitha familjet. Dhe do të kënë në të rrezë, pa tjetër, një mishë që është i, i këndshëm dhe letësisht i përtypshëm. Uh -huh. Përveç uh, uthullës, lëngu i rushit, që fa roli do të luaj? <cjuhet> Me që nëse kemi në të rrezë dhe ju e keni silë pa tjetër për ta sugjeruar në këto ditë të ngarkuara kalorike? <cjuhet> po, lëngu i rushit për shëmëllë është që mund të ju edhe fëmive dhe atyre personave që kanë... Që Ndoshta, në lëmë? Ndo shta në qikë skuqet, fytit, në laringit, në i bajamit, të acaruar e këshu e radhë. Pra, te kjoj lëngërushin e kemi edhe dhe ekstraktet e frutit shtogu dhe të taguliches, që si thua është bërë dy fish më i mirë. Pra, fëmit mund të akalojnë shumë mirë më brëmjen me këtë, duke i shtuar ndoshta për qefë edhe pak ujtë gazuar. Pisa tjetër?